Liderët e vendeve të Ballkanit perëndimor do të jenë në Athinë datën 21 gusht me ftesë të kryeministrit Mitsotakis për të diskutuar rreth procesit zgjerimit të ardhmes europiane të rajonit tonë. Në këtë takim do të marrin pjesë liderët e Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Serbisë, Malit të Zi, Bosnjë Hercegovines, si dhe presidentja e Komisionit Evropian von der Leyen e presidenti i Keshillit Europian Charles Michel. Por Shqipëria do të mungojë në këtë takim. Edhe pse Athina zyrtare ka ftuar nga Maqedonia kryeministrin Kovacevski, nga Kosova kryeministrin AlbinKkurti, nga Shqipëria nuk e ka dërguar ftesë shefit qeverisë shqiptare Edi Ramos, por presidentit Begaj. Mësohet se kryetari i shtetit shqiptar Begaj ka refuzuar të marrë pjesë në takimin organizuar nga kryeministri i Greqisë Mitsotakis. Zyra shtypit e kryetarit të shtetit ka sqaruar se ftesa i është dërguar në datën 14 gusht, e një ditë më vonë presidenti Begaj ka sqaruar kryeministrin grek se për shkak të agjendës nuk mund të marrë pjesë në takimin e 21 gushtit. Presidenca dhe kryeministria nuk kanë bërë asnjë koment në lidhje me zgjedhjen e kryeministrit grek për të ftuar kreun e shtetit dhe jo shefin e qeverisë shqiptare Edi Rama e mungesën e Shqipërisë në këtë takim. Por mediat greke vënë në dukje se klima politike mes Athinës e Tiranës zyrtare nuk është më e mira e mundshme, për shkak se po mbahet në paraburgim kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës Fredi Beleri. Prej momentit arrestimit të Fredi Belerit, Athina zyrtare ka shprehur jo rrallëherë protestën e saj ndaj mbajtjes në burg të kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës, por shefi i qeverisë shqiptare Edi Rama ka hedhur poshtë çdo akuzë, duke vënë në dukje se çështja Beleri është çështje drejtësisë shqiptare.